Për historinë e vërtet të Santa Clausit apo Shën Nikolasit, ekzistojnë shumë pak fakte, madje nuk dihet nëse ai ka pasur vërtet atë mjekrën e bardhë me të cilën njihet sot, por një gjë është e sigurt, që shenjtori kishte një reputacion të madh për bujari dhe për bërje dhuratash. Kjo është edhe vetia që i ka rezistuar shekujve dhe sipas admiruesve të tij, Shën Nikolasi është pjesë thelbësore e gëzimit të krishtindjeve. Ajo pak çka dim, është se ai, Shën Nikolasi, lindi në shekullin e 3 në Patara, një port i rëndësishëm në jug të Bregdetit që njihet aktualisht sot si Turqia. Pas vdekjes së prindërve të tij të pasur, thuhet se trashëgoi shumë pasuri, një pjesë të madhe të së cilës u adhuroi nevojtarve. Më pas u zgjodh peshkopi qytetit të afërt të Myras dhe gjatë kësaj periudhe u bë pre e persekutimeve, burgosjeve dhe keqtrajtimeve të perandorit romak Diocletian. Ndër historitë më jetë gjata është ajo që rëfen për një plak që kishte tri vajza, të cilave duke qenë i varfër nuk mund të siguronte një paj të mjaftueshme për t'i martuar. Kështu ato rrezikonin të mbeteshin lënesha. Nikolasi donte t'u jepte një dorë ndihmë, por duke qenë një person jashtëzakonisht modest dhe i ndrojtur, e duke mos e pëlqyer publicitetin, ai shkoi në shtëpinë e plakut natën vonë dhe la aty triqese të mbushura me flori. Një nga versionet e historisë është se ai e bëri këtë gjë gjatë tri netëve, pra çdo natë hidhte nga një qese me monedha. Një tjetër version thotë se ai e bëri bamirësinë përmes oxhakut për të mos u vënë re nga jati vajzave. Dhe një tjetër version akoma rrëfen se plaku e kapi Nikolasin teksa bënte bamirësinë, por ai tha që mos ta falenderonte atë, por Zotin, pasi kjo ishte vepër e tij. Nikolasi nderohet ende nga të krishterët e kishës katolike romane dhe të krishterët ortodoks, si dhe nga një numër besimtarësh të kishave anglikane dhe luteriane. Rreth 500 kisha në Britaninë e Madhe e konsiderojnë Shën Nikolasin mbrojtësin e tyre.